Po du me të sfidu, diçka, a më nush me zjedh një anën? Okej, okay, të shumë se sfidia së bashkë. Okej, okay, a e ki probleme në e 60 sekundë Amerikoma ju? Jo. Të këshirë ma e ki probleme. A më me të amën qysh nga ka thomë susa për para, 60 sekundë. A më nale veç pak, nale veç pak. Të lëshojna në sekunda se, a je për gutë? Po e pak fort, se e kam autobusin së tashtë. Okej, okay, që shpejt. Tamën me sekunda, 1 minut, 60 sekunda. Bes, kam besim ty. Më su dërza. Okej, okay, besa. Besa, besa. Ajde besë 30 sekunda të fundit dhe në për tani me. Okej, okay, edhe 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, opa, 6, e ja, unë smujnë a besë. Besë, 3, 2, 1, a u lodhe? Jo. Besë, po të valen të rejtë shumë, se dolem pak më nga zmu dhe që të tartë atën, po këshirëm jam drejtë disponimin dhe qështë. Zilat mira, tëngë tëngë, këshirëme. Njën asfit është, me nejtë me një komë, tjetër asfit, e morëm vesh kur të nalëm në e qytetar tjetër. Po të svidoj diçka. Po. Si e ke emrin? Agim. Zotë Agim, a po e zedh një anën? Po, e për çka është? Me të svidu. A, me di për çka, po bërë e, po bërë çka tani së për po gëdzej. Se në ta si e mi zotë. Se mi zotë në ta me bebi për padu. Je, je, se je, se jo, je. Je, je. A të zedhe, që mund është? Po në svidim çka është? Po me ditë së është në të rëzëm? Një kove prej shpiza. Ajtë zë dhe njënën. Njënë, ja. Ajtë zë dhe njënën. Pasha, më si jam zë. Ajtë zë dhe njënën. Që, a përshë njëre. Ajtë, dhja veç një është. Qa për dhëtë? 60 sekunda me kish, është rrë. Jo, 60 sekunda me netë, pak kish. Pak kish, dërmi të rrashë ahatë. Hajtë të këshyrëm. A më kimi nejtë kamerës drejtë, unë e kom belëshu sekundat. Edhe... Jo, së ndrejtë. A më unë e kom betë nejtë para kamerës? Më të rrësatush për mua një kom që avë rrëk një kohë rrëk për pjesë. Që të shti me kish më sarë. Që kam e, që mikrofonë? Hajde. Hajde. Gjesh. Fillojmë. 60 sekunda kemi në qyrë. Vesh 52 e më. A të zikloesh? Së të vret ka. Sa është ma mira, asë nuk pëllivrit. Kjo edhe kërtesh që të kamë me nejtë. A përshëni me qashtë aktrime, a përshëni që ka talent të kozo. Veç edhe 16 sekunda. Për aktore ke gjithë. A? Edhe të kamar pje shumë shumë. Po që ishtë jo për gjithë. 19. 10. Qa bo mëre? A je këtu e? Po i garot tjek. 4. Ja për një rëmë të zonë. 2. Ua! Se po të emri ndërum, që u nalu kry. A frem, fa e shumë. Na dhurove. Dejnë më nxas kësha e nejta. Na dhurove spektate. E, kaloni mirë. A përshë që s'ke zër? Ja po, ja po kënë rike. A me me të sfidu di shka? Po mëre. A për zedh një anë prej shpune ty jave, prët. Me në mirë, të në pesgjetë se është një këtë asfit. Po, e menuva. Cëllën? Qitonë. Hajde. Në kod? Po, lirë, që po dhe? 60 sekunda pa qesh. Okej, okay. Kështë për ta spjegaj. Kime najtë 60 sekunda, kime këshu kamerën, po dje që unë të kamera ku mu të afru me të lëvizë dhe ku mu munu me të dekoncentru me të shti me qesh. Po, nësë... A mu nësh, apo ta mërë me? Nëse vitej kështu? Nëse vitej, na i detë mas Ramazonit të asjas një kafe. Edhe pse se kem, po ma se polip diçka, se kërkër s'polip. A pëtën diçka, a? Ja, e s'pogollas. Okej, okay, Erek, a? Erek. A shkojmë për një sekund, vazhdojmë. Erek, më s'kesh, kësire kam miren. Ja, ja, e pëse kesh, e? Kesh, a pëtën me prëvu dhe njërë. A, prëvu njërë. Ajde, prëvu dhe njërë. E pëse Erek, që bo? E pëse du kesh? Më kujtu. Të kujtu diçka? Më kujtu diçka. Ani më zë kujtë, hajtë dhe një ale. Që po më... Sa pëtë? Mirë, mira, mira, së pëtë. Nërvëz. Ate, shumë nërvëz. Shkojmë. Erek, më su qeshë, djallosh.
Bësheshtë. Ja. Ok, s'ka. Ufe. Vec komentasi t'i kome kur t'u shvec pëse u nolle. E më dirët. Më s'bëdën edhe ne me pru. Ja, ja, ja. Dhe po du me të svidu di shka shpejt, mës me të morë ku, zë dhe njënën të lutë, qëto të kaltër, qa po shkru në që ke kaltër sa harova, në në tjetër, a e ki probleme në ajtë me një komë, 60 sekunda me një komë, a je djatë thak apo majtak, më se bënë njerë, prydhe shpanë. Okej. A je djatë thak apo majtak, me të ndurë shkru në? Me djathën. Me djathën. Hajde pro, svida është me të majtë, vazhdojmë, më në pët. Për e së... Me najtë në komën e majtë. Po, ke me najtë në komën e majtë, se me djathën e ki sigurisht më kallaj. Qe, pëlqojmë, 1, 2, 3, shkojmë. Ja, jo, më së shkepo. Ja, ja, të lëshuve, lëshuve, man, lëshuve, preke, ja, hupe, hajtë, qa të ospe në gjemë, vishë më së prekë, mo. Qe, qe, se kom prekë, se kom prekë, vi qatë herë. Vishë njerë, a? Problem ku ka me të majdën, a, ja, smujda asë të njerë, 30 sekunda, ali, bile, bile, 30 sekunda, aty herë, preke, në tukë, vishajtë, me qa po mirësh? Unë jam i diplomuar në shkenca politike, merë në më aktivitete rënore. A që kanë shti juve me shkenca politike merë të me një koma? Ja, a përshë se dojla, shtira, e për të përshëndet, së të mirë, tëngë tëngë. A jenë të gashme me sfidu vetër me diska? Një sfid shumë e thjeshtë, shumë e bukër e lezeshme. Fjona dhe fjodzat, e kom një atë mjë sfidu diska. Dyjat, vendesnë të në 50-në, edhe dyjat keni me pos njëjtë në sfidë. Të në 50 në, falim e njërën e të edhe në, prej të ka dalë? Po të ka dalë, ka dalë të të në hanë. Hajde, të lënë, më të lënë, po veç një dyra, veç një në dyra. Ka dalë të të në, sigur, ka dalë të të në. A jeni të sigur ta? Se? Ves, po ju ves. A me marë të të ka dalë të në? Hajde, hajde. Gjështë të në, sa për dhëtë, krej në në tjetër? 60 sekunda. Më nejtë pak kesh. Okej, vec keni mu nëllë. Shumë shtirë. Shumë shtirë se këtë një shumë të harash. Me dyat, keni me këshyrë kamerën. Vec për të lëqej sekundat. Edhe unë e këmi ju të koncentru, ta dini. Mu më keni kështë që ju sfidaj. I kina me hu. Ku për dhe në më në të provëne. Aj, të provëne. Su të bëni kasë pesimiste, provëne. Kje vec po kesh ka... Pa për të ru. Hajde të këshyrë më sa serioze jene. Që do të me konë serioze njët ka njët. Hajde. 3, 2, 1, shkuj. Kamerën, qika, kalëzën e vetën, mësë më keshni, se zbën me kesh. Qa është të serias, nërvëz, ty ju njek në e luanë, kje e prishe, oke, e prishe në dyjatë. Se mërë ka zë dëvë takështë? Jo, smujnë, anë apë kesh. Smujnë, e keni, qështë të ty shkën dita, noshtë. Unë për ju përgëzaj se qështë të me shku dita, jë, me nërvëz, më rojla të të polë. Fjona, edhe fjolza. Fendere shumë, apo ma këthane? Gjithat mirat, kalushit mirë, shumë fendere shumë nalët. E mirë alë në ura, po du mjë sidu di shka, ama po du dyja u mjë sidu di shka njëjtë. Vendës dhe me njënë e tjetërën, cëllën gjyrë për zëvnet, kaltërten apo portokaltën? Po mërë të kaltërën, okej. Hajde të shumë që përshkruun këthejnë në tjetër, 60 sekunda me një komë. A ju ka shtim susja ose profesori në armen e të me një komë? Jo. Su ka shtim koratë që ju është në visore. Ju është në visore, veç më sëgoni. Zagonisht? Zagonisht nuk me ka shtim, veç. A jeni djath toke? A du është shtimi? Po, po, me sekunda. A jeni djath toke a maj toke? Djath. Me të ndonë shumë një? Djath. Unë e këmë ju shtimet majtën. Jesë, është sa shkallaj, se me djathën unë e rritë dy orë. Shtë që 3, 2, 1, po shkojmë. Shkojmë, haqë edhe unë e përri me ju, veç unë me djathën. Hajde, se me të majtën. Hej, mos livretën vetë. Prit ju këshyri për jorë. Unë e së jëmë ljojë, unë veç për jaun i majtë për ju, për ju në zidë. Oke, hajde, qërë, që ka mënë, munësh, munësh, që po Leonora më se lëshë vetën, a e preke, Leonor hupet e mund është lërët. Ma të lëkshyrëm, ti se pate, se pate? Ermir, më zga bëm e lëshu se kem shpresë të të... Lemër e Elmir, a i sa vetë gjenë? Njësa. Njësa, më zbe mujtë me najtë më një koma. A ta? A i gare, më bëje, e i përbëj shumë. Shumë fender për juve që unalët, kalovë shumë mirë. Në ke e shtirë, për ke fanë. Ma shumë për fanë e mi dojtë, për të përshëndes, do të mirë, tëngë tëngë. Thank you.
Po du me ju sfidu diçka, zëdhe një njënën. Veç pak, falem e njënën e të edhe në të thëmë për zëdhe. Dëtë, se në dëtë e genet njëtë në sfidë. Kaltërdën, sigurët? Hajde, mërët kaltërdën, se s'pedi që ke kaltërda cëla është, në dëshë. 60 sekunda, veç shtu. A, me një kom, a ju kalon, a ju ka shtim sënë që me nëjë? Ishte mu jo, më t'jam. Ani po, okej. Ka kënit mësum, a jeni, a shkuni me djathën atë majten? Djathën. Me djathën, hajde pro me nëjët me të majten. 1, 2, 3. A për bjën të shkët shtër, po. Hajde, me bu, kush e lëshën, ku me ushti me bu dhe tjetërën? Kush e lëshën i pare? E kene edhe një sfit tjetër. Më sheri, më sheri. Më zgabë me lëshu, 30 sekundet. Ne, së në s'kesh në lojt. Me që pëjamë një mëjt. Qa ki më rëdë? Ok, lëshove. Te ki edhe një sfit tjetër. Te lëshove se fitove. Te ki edhe një sfit tjetër. 60 sekunda kime nejtë pak ishë. Me s'kime këshurë kamerën. Qëta e buna për ty? Qëta i të... Qëta njerë minarja njësë me këshë. Hajde. Hajde, 3, 2, 1. Serios, më zëllësho vetën. Më zgabë me lëshu vetën me busheshje. Kalëzë vetën, serios. Qashtët? Kalëzë vetën. Mirës. Hajde, ja, valla, mirë jo. 15 sekunda, nejtë, e lëshej. Lej, krejt, arme sa i dëtë. E nështë akshë akutë. Ti kështë fitu. Ti fitove me kom. Që ti e fitu sa. She's the winner!